Në Universitetin Bujqësor të Tiranës, numri i studentëve brenda 5 viteve ka pasur një rënje me 63%. Sa të ketë je, do ketë dhe bujqësi. Ky mendim jo të gjithë studentët i motivon të zgjedhin Universitetin Bujqësor. Në vitin akademik 2021-2022 asnjë maturant nuk zgjodhi të studionte në degët e zooteknikës dhe biologjisë marine. Për të shmang mbylljen e këtyre dy degëve, Këshilli i Ministrave vendosi që ato të jenë pjesë e programit të studimit me prioritet kombëtar, ku studentët do të kenë mundësi të përfitojnë bursë. Ata do të jenë të përjashtuar nga tarifat dhe do të kenë bursën që është sa paga minimale çdo muaj. Kategoria e dytë janë maturantët që mbarojnë me mesatare 8.5 minimumi dhe zgjedhin të studiojnë një nga programet që janë prioritet kombëtar. Ish studenti ekselente e Bujqësorit Behi Efera, ndryshe nga moshatarët e saj, ai thotë se ka bërë zgjedhjen e duhur që studimet i ka përfunduar në degën e zooteknisë. Unë mund të them se kam qenë me fat, sepse kam përfunduar studimet në nëntor dhe kam filluar në dhjetor punë. Me anë të një pedagogu tim, me kontaktet që kishte me zooteknikun e fabrikës ku unë punoj, jam në profesionin tim. Por jo të gjithë kolegët e BEHI-s patën mundësi të punësoheshin në profesion. Në masër diku kemi qenë tek 20 persona, 2-3 kolegët e mia janë dhe ato gjithashtu në punë. Po të tjerët janë në kompani private, dikush është ekonomist, dikush është në supermarket menaxher, dikush ka ikur jashtë, dikush prej të punësohet tani. Por në degën e teknologjisë ushqimore shohim një tjetër realitet. Auditorët nuk janë mbushatisur, ndërsa tregu i punës ka nevojë për inxhinier ushqimi. Se ne kur diplomohemi marrim dalim dhe inxhinier përveç se teknolog dhe shumica e shokëve dhe shoqeve të mia janë në punë aktualisht sepse mundësi punësimi si degë ka pafund. Gjithashtu rrezikojnë të mbyllen edhe degët e akuakulturës, hortikulturës dhe agronomisë.